Lezër dhe motra të nderuara, sa borxhli jemi të madhit Zot. A i kemi më shumë kujt borxhe se sa ati që na dha jetën? A i kemi më shumë borxhe dikujt ati i cili na dha mundësi të rritemi? A i kemi borxhe më shumë dikujt tjetër më shumë se sa Zotit tonë që na dha neve mendimin, na dha neve dëgjimin, na dha neve shikimin, na dha neve të folurin, sikur të gjitha këto dishim mos kishim mundësi të komunikojmë me njëri tjetrin, të flasim njëri tjetrin, nuk do të ishte njeriu i përsosur. A nuk janë duart dhuratë e tij, a nuk janë këmbët dhuratë e tij, a nuk është zemra dhuratë e tij, a nuk është nëna dhuratë e tij, a nuk është babai dhuratë e tij, a nuk është vllai dhuratë e tij, a nuk është motra dhuratë e tij, a nuk është bashortja dhuratë e tij, a nuk janë fëmijët dhuratë e tij, a nuk janë të gjitha ushqimet edhe pijet prej tij, nga bota e atomit dhe elektroneve deri ke makro e madhe, deri ke oksigjeni që ne kemi, to janë dhuratë. Ku mund të kemi borxhen e më shumë se sa Zoti tonë dashur? A ti pse vun njerëzimi sot për i hadith? Për i thënie profetike. Ka thonë, po është e bukur kjo, nuk e thot dot njeriu, vetëm i profet mund ta thotë, irhamu men fil ardi, yarhamuhum men fis sama. Mëshironi ato që janë tokë, do t'ju mëshirojë ai që është në qiell. Ne s'po mëshirojmë tokë, ai s'po na mëshiron dhe ne po vujm të lumtur s'po jemi, të mirë s'po jemi, rrisk nuk po kemi. Njerëzia sot i mungon ky parim. Mëshironi ato që janë tokë, çka do thot me mëshiru? Shtrije dorën tënde thot me përulje. Ndaj prindërve, ndaj babait dhe nënës. Ku ka të thush, eshhedu an la ilaha illallah, u eshhedu an Muhammeden Resulullah, dhe të thush an ju jam musliman, dhe ti thush plaç nënës e babait, kjo së ndodhë. Kjo është turpi madhë. Kjo është s'ke kuptuan e islamit. Kurani thot shtrije dorën tënde me përulje dhe mëshirë ndaj tyre dhe thuj i madhi Zot, mëshiroj ato, siç më mëshiruan dhe edukuan mua kur isha i vogël. Fillom mëshira me cilin, mos fillom mëshirën me kolegun e punës se nuk ka vlerë. Filloj mëshirën me nënën dhe me babain. Thot për çiftin, a nga herë, nuk ka ndodhur më këto kohë që majmë këto hutbet, a u çoqi Islami i ri? Pse Islami i ri është që po themi ne, ky është Islami i real. Dhe Zoti thot në Kur'an, o gjallë e bejnë e kumë me vëdëtën vë rahme, kryoj mi tisë shiftit muslimanës dhe muslimanës, bashortit dhe bashortit, se kam besu të madhin Zot, thot, dashuri dhe mshirë dy themelet e jetës. Ky është Islami reali joni. Mshira tjetë në gjdo pore tjetës, fillon me nënën, fillon me babaj, vazhdon me bashortit, me vlaj, me motrën, me fmit. I erdi njëri, të i tha profetit i pa, duke i pudh fmit. Tha o i dërgu mi Zotit, unë nuk i pusë të mitë, tha jam burri rëndë shpi. Qa të bëjnë, tha se Zotit, ta ka ishë mshirë nga zemra jote. A, supara, kja o feja jo. Shive qa, qa më madhështie. Tha, qa të bëjnë, se ju mshirë nuk e keni shpirt me përqafu fëmit, ku ka të begatoft i madhi Zot, dordorant dhe erë më të këmshme, e cila e sfidon të rëndafilin dy orë larkë sa aroma e fëmis. Kushe pudhi fëmin dhe nuk u knaqë. Po kush e mori fëmin dhe e pa, po jo të e pa e kështu si i kanë shku flokët, apo si i ka pa që sa o shimdosh e sa o dëpsu, po kush e pa i erë me thonë shive, shka kriju i mali, zot dhe su bo musliman. Më thoni i femër që e mendoj thell, gjër, gjatë, kur, ajo, duke shkuar, duke bërë pazarin, duke net me bashortin, duke biseduar, i rritet fëmija në barkun e saj. Shkencërisht është zbulu në pyti dikush më thuj argument që të pushet menja për Zotin. Tha është do t'jap argument femrën. Femra është ajo e cila, kur arin fëmija, mujën e katërt dhe fillon, i punon zemra fëmijës në barkun e nënës dhe zemra e nënës dhe tjojtë në kohë, është një qenje që quhet nënë, dy zemra i punojnë asaj në vend. Zemra e fëmijës dhe zemra e nënës. Po i thasht ti nuk lexon shkencë vla, sepse ka thonë shkenca bashkohore që zemra e fëmijës në barkun e nënës rreth 2 herë më shpejt se zemra e nënës e rreth 1 herë për nënën, rreth 10 herë për babain. Kjo është shkencërisht. Zemra e fëmijës në barkun e nënës rreth 2 herë më shumë se zemra e nënës vet, se fëmijën e ka bërë Zoti me dash babë nën, një herë rrahje zemra e ka, atë më të shpejtën e ka se rreth edhe për babain dhe për nënën, megjithëse s'ka logjik, po i madhi Zoti përsosi gjërat e veta. Mëshirë në të gjitha dimensionet. Bukurinë në të gjitha dimensionet, fema dështore në të gjitha dimensionet. Besimi vërtet do të thotë ta kesh Kur'anin shpirtën e në zemër dhe në mendje. Besimi vërtet është ta njohësh Muhammedun Mustafa gjigantin e madh profecisë ta ndjekësh rrugën e tij. Besimi vërtet do të thotë falësh, ta agjërosh, ta japësh zekatin çdo natë. Besimi vërtet ju nderoj ti madh Zoti i Tri dhe Treja që jeni këtu. As mos
kur zot kush jam besimtari i mirë nëse kur shkon shtëpinë me përqafon nënën dhe babain. Mos tuaj var, mos falvar, mos tuaj apo zima varen nëse se bën. Kam qenë ulemat e Islamit. Kam qenë ulemat e Islamit tha, çdo përqafim ka dyshimet e veta, është i sinqert. Vetëm i përqafim është i sinqert, totalisht 100% përqafimi i fëmisë për nënën e tij. E mbaruam. Si shkon as i triu dhe as i treje, të thonë, e muslimani mirë, e muslimani mirë, as i ato është në Shqipëria, në esë vjek e fia flokë, të janë që ose e përqafon nënën e babajnë, ja pun duar nënës e babajnë, ti respektonë ato maksimalisht, të bërtasin ato ti nuk bërtet, të japin urdhër ato dhe ti përgjigjesh, je që të bonë pra tyre, dhe e sa të vikohë që të t'japin shpirtin, shtrije dorë në tëmë dhe të kurani me përullje, dhe me mshirë ndaj nënës dhe babajnë dhe thuaj, i madhi Zot më shiroj, prindrit e mi e si shme më shiruan dhe e tukuan kur nisha i vogël. O kadara bu gen la ta bu duila jahu o bilvali dhe i një ehsana, sa këtoj Zotit adhurohet vetëm e një e një vetëm, da i nërnës dhe babaj tjesh i kanë që prej mirë. Nuk mund të diskutohem të gjera, o dhe zonë 33 që jeni prezent, mos diskutoni më qështë tila se istan në mënyrë kategorike, ka thonë mjerë pra ti që e ka prindi, mjerë i prej tyre gjanë dhe shtyrë prej tyre dhe nuk shkom gjenet. Pse shkom gjenet? Se gjenet është në këmbë të nanës dhe babajt, ka mbaru kjo histori, një njeri që të bekohet duhet përqafoj nanën dhe babajt me shmësi. Duhet i mbaj ato, duhet kur ato shkojnë moshën e pejgjërisë të punoj me energjit të pafundme, që atyve mos t'i mungoj asi gjë. Kur ke qenë di i vogël, subhanallah al-adhim, ishte ti 6 muaj, ishte ti 1 vjeç, ishte 1 vjeç, ti nuk ecësh dot. U bën aty kur rritë ti përdasësh nanës dhe babait. Mos u mban dhe nana dhe babai kujtore ti rrezoi, ti bie nga kujtarja, ti vdis se ti s'ishe asgjë. O ti nuk u pastroje dot nëse ti s'pastronte nëna jote. U bën ti të flasësh me kërcin ndaj prindit kur ato mësuan të mësuan të ishte të flasësh. Kjo është turbi i madh. Kjo nuk ka lidhje me Islamin ton. Me Islamin ton ka që nën e baba ti duash ti përqafosh, se nana dhe babai kanë kontran më. Nana dhe babai mrekullohen me një erë të këndshme. Ju duhet ta kuptoni këtë. 33 dhe unë i kam prindur gjallë që nuk ka gjë më të vëre, më të këndshme, më të mrekullueshme për nanën dhe babain sikur e shef fëmin e tij dhe njerë. Por nana dhe babai e kanë një mall të madh, është hap zemra e qytrim, dorëndi më të mirë ato e kanë erë në fëmis. Kur janë dinë erën e fëmis dyra ato kanë mrekullim. Si mund t'ja prishim ne atyre, si mund t'ja mërzisim ne ato, subhanallah al-adhim. Lezër më të ndërruar, me këfje i madhështore që kemi, që i madhi që Zot nga ka pajit së neve, duhet më njërë graduale, ne t'a praktikojmë. Kur qesh mi qytet Kosovës, thash i shëmë që bërë i lafë, muja me burë. Edhe burë i dorë, i tha i shëmë të vetë, sa se do dita ku të themu të godasë. Na i fakt, i tha i këshilë të të drevoj së është të, dhe këshilë një adha me i bledhë dhurate, kërë bërë është i stamë i rakë, me i bledhë dhurata, me apo të kamerë jetën, me apo të bimër, me familje së në bojë bimër, me rakë preshër, familje do të pramerë të sëmërit, duhet mure, duhet arom, duhet begatit, duhet mirësit, e ho familje i stamë. E gjithë të kurani për nana dhe babaj, formule e famshme që ne do të shkrymë gjithë dëru. Kur po vishë unë pashme i televizor, do vimi i snashin. Ne e mërë i snashin, kjo duhet gëndë, gjithë gëndë, gjithë televizor, gjithë dëru. Kjo duhet jetë reklama e madhe për ani që e përshkujt i tha, babaj dhe nana, si djeli dhe nana. A shpejt i ri dhe e re, dhe ka qoftë një madhi zonë dhe aro me spektaklin e kriimit të në nënë mujnë marmë në nënës. Menoj e për pak, atë e heblohin sa e një që fa kërkojmë, pas i gjë më shumë, duam që femra trajtohet si një motor e përvëdhërme. Duam që femra tritet si një vajzë ndëruar. Duam që kur femra të martohet tjetër dhe buar. Ajo të bëhet e jarës të konshme kur ajo bëhet nënë, ajo bëhet një heroine madhe. Ne duham që femra të rezatoj, jo si disa meshku që kam borë planin e tyre për të këthyre në objekt pasionin. To janë turpet e kohës tonë, femra edhe mashkulli, po femra e cila është emocionale, syti mushin me letë, shumë letë, me lotë, ajo qanë për madhi zotë, kur drejtohen rrugën e fuqiflotit. Ne duham atë tjetë një pishtarë në drequse e madhe, një këndshmëri e madhe, një vajzë e përgëdhelu. Një vajzë e cila po rritet dhe po edukohet.
Ne duam atë një motor që vllai ta trajtojë në mënyrën më të shkëlqyeshme. Ne duam atë një bashkëortë që muslimani më mirë sa që sillet më mirë me atë, dhe ajo arrit kulmin e saj që e ka femra që bëhet nën, ajo është një rinë e madhe që babai minimumi e lën 3 shkallë poshtë. Mustavi i nën me burrave kështu ka thënë profeti. Nëna ka thënë 3 herë, pastaj ka thënë për babain. Gjithsesi ka vlerë të madhe, gjithsesi është i hapur autostrada e veprave të mira, por kjo është Islami real që ne kërkojmë. Dhe ky është Islami që na mësoi Kurani, nga fjalët e Kuranit, jo nga fjalët e njerëzve. Farsa thjesht, bukur, qartë, këndshëm, mirë, vizionarisht, me mençuri të pafund me profetike, tha, efshu selam, o njerëzit e Zotit, shpërndajni paqen. Ushqeni të varfrit, faloni kur njerëzit janë vjetur, do të hynin në xhenetin e Zotit ju me paqë, thojnë ulemat e Islamit, dietarët e Islamit. Motoja e parë që nga profeti joni dashur në Medinë ishte shpërndani paqen, të hyni ke vendi i paqes. Dhe në 2016-ën, vlla dhe motër që je prezent ku çdo që nga kamerat na dëgjon, bëu krenar me fen tënde, lumturohu me fen tënde, se fillimi profetik ishte paqe, ke shtëpia e paqes, presin shkojmë në xhennet, Zoti e ka emrin paqe, po takojmë te selam aleikum, paqja e Zotit ju beqato gjithë, ri krenar, krenohu me fen tënde, lartësohu beqatohu nga gjithë anët. Thuj largohu shejtanit, afrohu ke Rahmani, largohu nga zirat e djallit, afrohu ke drita hyjnore, përqafoj edhe pudhe Kuranin famlar dhe jeto me të, lej veset dhe ngreje virtytin dhe karakterin, do të bekohi madhi, Zot nga gjithanet, fillimi ishte paqe, fundi do tjetë paqe.